Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ditësie ndahet nga jeta në mënyrë të papritur e artisti i njohur shqiptar. Mbrëmjen e sotme është ndarë nga jeta në moshën 86 vjeçare një nga ikonat më të mëdha të artit shqiptar, regjizori Piro Milkani. Lajmin e ka bërë të ditur i biri Eno Milkani përmes një mesazhi prekës në rrjetet sociale. Iku babai, shoku dhe kolegu im, shkroi ai duke i dhënë lam të mirë një figure që shënjoi në historinë e ekranit shqiptar. Piro Milkani ka lindur në 5 janar të vitit 1939 në Drenov të Korçës, ka qenë një nga themeluesit e kinemas shqiptare dhe autori disa prej filmave më të dashur për publikun. Përtej kamerës, Milkani ishte dhe një mentor i palodhur për gjeneratat të tëra kineastësh, duke lënë gjurmë të thella edhe në fushën e arsimit artistik. Humbja e tij nuk është vetëm fundi i një jete të gjatë dhe të nderuar, por edhe një çast reflektimi për gjithçka ai dha artit, kulturës dhe kujtesës kolektive. Sot kinemaja shqiptare mban zi për një nga etërit e saj.